Krijimi në çift. Larg të metave është ai që krijoi të gjitha çiftet prej bimve që mbin nga toka, prej vet njerëzve dhe prej shumë gjërave që ata nuk i din. Jasin 36. Megjithëse koncepti i fjalës çift ose dy përdoret kryesisht për mashkullin dhe femrën, shpallja prej shumë gjërave që ata nuk i din ka kuptim më të gjerë. Një prej këtyre kuptimeve është zbuluar në kohën tonë. Shkencëtari britanik Paul Dirac, i cili propozoi se materia është e krijuar në çift, ju dha çmimin Nobel i fizikës në vitin 1933. Ky zbulim i quajtur parit pohon se materia është në çift me të kundërtën e saj, antimaterien. Antimateria mbart vetitë kundërta të materies. Për shembull, në kundërshtim me materien, antimateria ka elektronet të ngarkuara pozitivisht dhe protone të ngarkuara negativisht. Ky fakt shtjellohet kështu nga një burim shkencëtor. Çdo grimc ka antigrimcën e vet me ngarkesë të kundërt. Dhe kjo lidhje e papërcaktuar na tregon se krijimi i çifteve dhe azgjësimi i tyre ndodh në zbrastir në çdo kohë dhe në çdo vend.